Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Do të flasim në nisje të këtij edicioni për një tërmet të shkallës 3.5 të shkallës Richter, pra që ka tronditur Korçën në mëngjesin e sotëm. Sipas të dhënave të Qendrës Europiane të Sismologjisë, tërmeti ka ndodhur në orën 6:28 të mëngjesit. Lëkundja e ka pasur epiqendrën në afërsi të Maliqit, nuk raportohen dëme materiale dhe persona të lënduar përveç panikut që shkaktoi tek qytetarët. Shtatëmbëdhjetë raste të reja janë identifikuar me koronavirus në vendin tonë në 24 orët e fundit, duke çuar kështu totalin në 400. Ministria e Shëndetësisë tha se rastet e reja janë shënuar në Tiranë, Elbasan, Fier dhe Shkodër. Lajmi i mirë është ulja e numrit të personave të shtruar në spitale, ku ndodhen vetëm 58 pacientë. Edhe numri të shëruarve ka pësuar rritje. Mes tyre janë edhe 5 persona nga personeli mjekësor. Deri tani në vendin tonë nga COVID-19 kanë humbur jetën 22 persona. Një paket e re ligjore po përgatitet për masat kundër COVID-19. Javën e ardhshme, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar edhe lehtësimin e orareve të lëvizjes për qytetarët. Kush e imagjinon ditën e parë të çlirimit nga karantina si fundin e luftës së dytë botërore mendon gabim. Në një bashkëbisedim me qytetarët në rrjetet sociale, kryeministri Rama folni për një proces që do të zgjasë. Kjo nuk është një luftë që ne imagjinojmë ditën kur do largohet Gjermani i fundit dhe atë ditë ne do këndojmë hymnin kombëtar dhe do përqafohemi. Kjo është një luftë që do të vazhdojë edhe më gjatë se sa fundi i saj i dukshëm. Bashkëtesa me hijen e pandemisë do të ndryshojë deri në detaje disa nga veprimet që deri dje ishin normale, ndryshime që do të rregullohen me ligje të reja, thon ndryshe ndëshkime të reja. Ne do i drejtohemi parlamentit për ndryshime në kodin penal dhe rrugor, të cilat synojnë të hapin rrugën e një kornize të qartë penale dhe një kornize të qartë shënguese në mënyrë që pastaj që paralelisht masat lehtësuese të respektohen. Në rast se do të hapin fashën orare dhe do ta hapin fashën orare së shpejti, atëherë këmbësorët do të penalizohen. Oraret e reja të lëvizjes do të hyjnë në fuqi javës tjetër, tha kryeministri. Në komunikimin me popullin e Facebookut, kreu i qeverisë nuk i shmangu as komentet negative, të cilave ju përgjigj një për një. Çfarë të duk vetë aty Zoti në qiell që vendos për vdekjen dhe jetën, ri në shtëpi dhe mëso se pas një viti do të rish gjatë. Çfarë ti thuash këtyre njerëzve, çam duket vetja mua? Mua vetja më duket as më shumë as më pak, po mbrojtësi i jetës tënde sot. Shërbitori yt, sado që ti je shëmbulltyra më kuptim plot e shprehjes nuk ka pyll pa terra. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se gënjeu kur tha se në Shqipëri mund të kryen deri në 2000 teste në ditë për koronavirusin. Sipas demokratëve, numri i ulët i testimeve fsheh përhapjen e pandemisë në vend. Manastiriu, sa teste kemi konkretisht? A keni një shifër? Janë 2000. Një deklaratë e bërë nga Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastiriu në emisionin Opinion, ku flet për numrin aktual të testeve që ka në dispozicion sistemi shëndetësor, është përdorur nga demokratët si provë, se mungesa e testeve fsheh situatën aktuale të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. Numri i vogël i testimeve fsheh përhapjen reale të virusit. Sa me pak testime, aq me pakët mundësia për të izoluar virusin dhe për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së tij. Demokratët kanë këmbgulur sërish të rritet numri i testimeve, pasi vetëm në këtë mënyrë, thon ata, mund kemi një panoramë të qartë të situatës në vend. Ndërkohë ministri Manastiriu në emisionin Opinion tha se përveç stokut aktual janë lidhur dhe po lidhen çdo ditë kontrata për furnizimin me të gjitha kitet e nevojshme për testimet. Në një intervistë për televizionin Klan, kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Shqipërinë thotë se shifrat tregojnë se përballimi i pandemisë në vendin tonë është shumë i mirë. Zoti Raul Gonzales sqaron edhe pozicionin e OBSH-s në lidhje me debatet politike në Shqipëri për numrin e testeve që duhen kryer. Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri, Raul Gonzales, thotë se shifrat e pandemisë tregojnë se Shqipëria është në një situatë të mirë. Teksa komenton e curi në bazë të shifrave në një intervistë për televizionin Klan, ai hedh poshtë zërat se vendi ynë ka vdekshmëri më të lartë se vendet e rajonit. Ecuria në shifra në këtë situatë në të cilën ndodhemi, unë do të thoja që është shumë mirë në Shqipëri.
Përse po thuhet që mortaliteti është i lartë? Kjo nuk është e vërtetë. Numri i personave të vdekur në Shqipëri është 22. Kjo do të thotë 7.3 për 1 milion. Greqia ka 7.6 për 1 milion. Slovenia 14, Bosnia 9.4, Serbia 8.7, Maqedonia e Veriut 13. Të mos flasim për Spanjën 297 për 1 milion. Francën 156 apo Italin 285. Thjesht nuk është e vërtetë. Shqipëria nuk ka mortalitetin më të lartë në rajon. Absolutisht jo. Dua ta përgëzoj qeverinë për masat ekstreme të ndërmarra pasi Shqipëria po e frenon përhapjen e epidemisë. Albania to control the evolution of the epidemic. Por a duhet të bëjë Shqipëria më shumë teste në përpjekje për të identifikuar rastet, çka është ndërruar edhe në një debat politik në vend? Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë thotë qartësisht jo. Our recommendations is Rekomandimi ynë është të testohen rastet e dyshuara. Dihet tashmë nga çdo kush që testet nuk mund të blihen lehtësisht në dyqan. Qeveria shqiptare është e vetëdijshme për numrin e testeve që ka dhe për mënyrën si po i përdor. Po i përdorin për rastet e dyshuara. Po identifikojnë, po i testojnë, po i gjurmojnë kontaktet e tyre dhe po izolojnë ata që dalin pozitiv. Duke parë numrin e viktimave apo atyre që janë në terapi intensive, mund të themi që shifrat janë shumë afër realitetit dhe që politika e testimeve ndërmarrë nga qeveria po funksionon. the testing policy of the government is working. Në media të ndryshme botërore flitet për studime që tregojnë se vendet që kanë aplikuar vaksinën e tuberkulozit, siç është edhe Shqipëria, kanë pasur më pak të infektuar me COVID-19. Por OBSH-n këto pretendime ka nevojë për të vërtetuar shkencërisht. We don't have still this kind of evidence. Ne nuk e kemi ende një studim të tillë. Disa njerëz kanë vënë re se vendet me proporcione të larta të personave të vaksinuar me vaksinën e tuberkulozit, BCG, kanë më pak raste, por kjo duhet parë nëse ka ndonjë vijë logjike. Ekspertë ndryshëm mendojnë se në Shqipëri virusi duhet të ketë mbërritur që në janar, ndërsa qytetarë të shumt pretendojnë se e kanë kaluar atë nisur nga simptomat që përshkruhen nga OBSH. Zoti Gonzales thotë se kjo nuk do të mësohet asnjëherë. We don't have this data. Ne nuk i kemi këto të dhëna dhe këto të dhëna nuk do të jenë kurrë në dispozicion. Në intervistën për televizionin Klan, zoti Gonzales u përgjigjet edhe akuzave se OBSH ka dhënë këshilla të gabuara për përdorimin e maskave apo për masat e tjera. Maska duhen përdorur gjerësisht, thot ai, dhe ky ka qenë rekomandimi që në fillim, por së pari ato duhen siguruar për stafin mjekësor, policin, ushtrinë apo punojësit e supermarketeve e më pas për popullsinë. Shefja e epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik Eugen Atomini tha për televizionin Klan se në Tiranë janë disa vatra të COVID-19. Sipas saj, shkak është frekuentimi i lartë i tregjeve nga qytetarët, ndërsa për të parë pikun e epidemisë në vendin tonë duhet që të presim. Numri i lartë i të infektuarve në Tiranë për eksperten e task force-s COVID-19 Eugen Atomini lidhet me flukset e qytetarëve në tregje. Në një lidhje të drejtë për televizionin Klan, Tomini tha se në Tiranë janë disa vatra të COVID-19-s. Janë disa vatra infektive në Tiranë, nuk ka transmetim të gjerë komunitar, por janë kryesisht vatra familjare. Kemi tregje të hapura dhe të mbyllura njëkohësisht, të cilat favorizojnë që kontaktet i kesh akoma më të shpeshta dhe më të ngjeshura. Por ai ka kaluar vendi ynë pikun. Tomini thotë se duhet të presim ende. Duhet theksohet që prezenca e 6 rasteve në ditën e djeshme dhe përsëri 17 raste me një trend të rritur sot signifikon që janë pikërisht këto 2 javë që do të përcaktojnë edhe pikun e epidemisë në Shqipëri. Sipas ekspertëve të shëndetit publik, ulja e numrit të hospitalizuarve lidhet me ecurinë dhe ndjekjen e rasteve edhe nga mjekët e familjes. 90% të prekurve po e kalojnë infeksionin në kushte shtëpie dhe në gjendje të mirë shëndetësore. Dhoma Amerikane e Tregtisë kërkon në dhënien e pagesës së papunësisë për të gjithë punëtorët që pushohen nga puna për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19. Në një letër dërguar kryeministrit Rama, ata kërkojnë që interesat e kredive të garantuara të jenë zero dhe të shihet mundësia e shtyrjes së pagesës së taksave. Dhoma Amerikane e Tregtisë i kërkon qeverisë që në mënyrë të menjëhershme të marrë masa për shpëtimin e bizneseve, edhe pse vendimet mund të jenë të dhimbshme. Në emër të 220 bizneseve antare të dhomës amerikane, pjesa më e madhe e të cilëve janë kompani të mëdha, kreu i kësaj dhome Enjo Jaço i ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama, duke shprehur si nevojë të domosdoshme dhënien e pagesës së papunësisë për punonjësit e pushuar, pavarësisht nëse kanë qenë apo jo të punësuar në firma të mëdha. Paga e papunësisë ka për qëllim të ndihmojë individët, jo kompanitë. Si e tillë përfitimet individuale nuk duhet të lidhen me madhësinë e punëdhënësit. Bazuar në ligjin numër 45/2019 për emergjenca civile, ne rekomandojmë që të gjithë punonjësit.
Një tjetër shqetësim që shprehet në letër lidhet edhe me interesat e kredisë që do të merret për dhënien e pagave të garantuara nga shteti. Kredit që do të garantohen nga ky fond duhet të akordohen me norma minimale ose zero, duke marrë parasysh që fondi i garancisë ndihmon institucionet financiare që të ulin ndjeshëm rrezikun e tyre. Dhoma Amerikane e Tregtisë rekomandon që vendimet të merren në konsult me grupet e biznesit, ndërsa shprehet se për çështje të rëndësishme gjyqësore të shihet mundësia e zhvillimit të seancave online, ndërsa insiston në shtyrjen e pagesës së taksave që parapaguhen pasi porëndon financiarisht bizneset, xhiro e të cilave ka rënë ndjeshëm në këtë periudhë për shkak të Covid-19. Ministrat e financave të eurozonës kanë dështuar në arritjen e një marrëveshjeje për një plan që letëson ndikimin negativ në ekonomi të masave kundër koronavirusit. Për diskutim ushtruan propozime si ofrimi i kredive me kushte të favorshme për vendet që kanë nevojë, si dhe krijimi një borxhi të përbashkët për të gjitha vendet anëtare të Unionit vetëm për këtë periudhë. Propozimin e dytë e mbështetën vende si Italia, Franca, Spanja, Irlanda dhe Luksemburgu. Ideja hasi megjithatë në kundërshtimin e fortë veçanërisht të Holandës. Ministrat europian të financave do të mblidhen sërish të njëjtën në përpjekje për të sheshuar dallimet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjithashtu Britania e Madhe kanë shënuar rekord të viktimave në 24 orët e fundit. Konkretisht, në SBA janë shënuar 1900 vdekje të personave dhe 938 në Britaninë e Madhe. Mbi 1900 të vdekur brenda një dite nga koronavirusi është rekordi global që vendosën Shtetet e Bashkuara në 24 orët e fundit. Një shifër tepër e lartë që e çon numrin total të viktimave në afro 13.000. E lartë është edhe shifra e të infektuarve të rinj që e kanë çuar totalin e të prekurve në mbi 400.000. Shifrat tregojnë se përhapja e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara vijon të përshpejtohet në dallim nga një pjesë e vendeve europiane ku situata është e stabilizuar. Për presidentin amerikan Donald Trump, këto shifra tregojnë se epidemia ndodhet pranë kulmit dhe shumë shpejt situata do të vihet nën kontroll. Ai njoftoi se javët e ardhshme në spitalet ku kurohen pacientët me koronavirus do të shtohen mbi 110.000 aparatura që ndihmojnë në furnizimin me oksigjen të mushkrive. Rekord të ri ditor viktima shteu edhe Britania e Madhe, në 24 orët e fundit u shënuan 938 të vdekur, afro 7.100 në total. Të infektuarit e të njëjtës periudhë kohore janë mbi 5.400, duke çuar totalin e të prekurve në mbi 60.000. Kryeministri Boris Johnson vijon të jetë në terapi intensive, ndërsa gjendja e tij shëndetësore është drejt përmirësimit, siç thanë zëdhënësit. Ai po merr frymë në mënyrë natyrale pa ndihmën e aparaturave. Në 24 orët e fundit u shënuan 575 të vdekur edhe në Spanjë, një rritje e lehtë në krahasim me një ditë më parë, por që megjithatë vijon të tregojë qëndrueshmëri. Spanja numëron në total mbi 14.000 të vdekur, ndërsa të prekurit kanë arritur në afro 147.000. Të tjera shenja pozitive në betejën kundër koronavirusit shfaqej edhe Italia, ku në 24 orët e fundit u shënuan 542 viktima, rreth 60 më pak se një ditë më parë, duke çuar totalin në afro 18.000. Në të njëjtin nivel me të martën janë edhe infektimet e reja, mbi 3.800, ndërsa totali të prekurve shkon në mbi 139.000. Në Francë, mbi 40 ushtarë të aeroplanmbajtses bërthamore Charles de Gaulle u vunën mbi kqyre të rrept shëndetësore pasi shfaqen simptoma të ngjashme me koronavirusin. Ndërsa Wuhani, vatra e pandemisë globale, shënoi ditën e parë të heqjes së masave të rënda bllokuese 76 ditore kundër përhapjes së koronavirusit. Udhëtimet me qytetet e tjera u rikthyen dhe mbi 65.000 persona kanë prerë bileta për t'u larguar. I gjithë globi numëron aktualisht mbi 85.000 të vdekur dhe më shumë se 1.4 milion të prekur. Joe Biden është një hap pranë shpalljes si kandidat i demokratëve amerikan për president të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rivali i tij kryesor, Bernie Sanders, e ka ndalur fushatën elektorale pas rezultateve të cilat kanë qenë jo të kënaqshme në zgjedhjet paraprake të deritanishme që e renditën konkretisht në vendin e dytë. Bernie Sanders ndërpret fushatën elektorale për kandidaturën e demokratëve për president të Shteteve të Bashkuara. Lëvizja e tij konsolidon pozitat e Joe Bidenit në krye të garës brenda demokratëve. Ai tashmë ka të gjitha gjasat që të përballet me presidentin aktual Donald Trump në zgjedhjet e 3 nëntorit. Përmes një komunikimi online me mbështetësit, Sanders tha se kishte 300 delegat më pak se ish zëvendës presidenti Biden, edhe se tashmë nuk kishte më kuptim vazhdimi i garës. 78 vjeçari, i cili synonte të jepte partisë një orientim drejt të majtës, pati një epërsi të ndjeshme në garat e para në muajin dhjetor, por shanset e tij u zbehen me shpejtësi pasi humbi në Karolinën e Jugut në shkurt, ndërsa demokratët e moderuar mbështetën fushatën e Bidenit. Sanders kishte premtuar sistem shëndetësor të përballueshëm për të gjithë, shkollë të lartë publike falas, rritje taksash për të pasurit dhe shtim të pagës minimale. Teksa fitoi zemrat e të rinjve, ai dështoi të merrte mbështetjen e komunitetit afroamerikan. Aktualisht kandidatët po zhvillojnë online fushatën elektorale pas masave kundër koronavirusit që ndalojnë grumbullimet.
Ndërsa qeveria italiane ka akorduar një shumë prej 400 miliard eurosh si ndihmë për ekonominë për minimizimin e efekteve negative që po japin masat bllokuese në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Shuma do të përdoret për të dhënë mundësi bizneseve që të marrin kredi të buta për rimërkëmbjen. 400 miliard euro është shuma shtesë që qeveria italiane akordon në ndihmë të ekonomisë për të minimizuar efektet negative që po lënë masat e ashpra për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Bëhet fjalë për paketën e dytë të emergjencës të akorduar nga kryeministri Giuseppe Conte në ndihmë të bizneseve të goditura, që çojnë në total 750 miliard euro shumën që u vjet në dispozicion atyre, në formë kredie të butë nëpërmjet bankave. Paketa e parë u aprovua në mesin e muajit mars. Përmes tyre qeveria synon të zbusë kurrjen financiare në ekonominë e tretë më të madhe të eurozonës, çka do ta thellonte efektin negativ në këtë hapësirë nga masat e rënda kundër koronavirusit që kanë prekur të gjitha vendet anëtare. Nga thesari italian pritet të injektohen në ekonomi 200 miliard euro. Si mburoi për bankat në rast humbjesh deri në 90% të kredive për të gjitha kompanitë. Garancia mund të përfshijë 100% të humbjeve të mundshme për kredi që nuk e kalojnë 25.000 euroshin. Një tjetër person ka humbur jetën ditën e djeshme në Kosovë nga koronavirusi, teksa ka pësuar rritje edhe numri të infektuarve. 49 pacient janë duke u trajtuar në klinikën infektive në QKUK të infektuar me COVID-19, derisa të tjerët po trajtohen në shtëpitë e tyre. 9 pacient janë në gjendje më të rëndë shëndetësore, 2 prej tyre me ventilim mekanik. Po bojmë krejt çka është e mundun që gjendja e tyre të përmirësohet dhe presim zhvillimin e situatës në ditët e ardhshme. Deri më tash zyrtarisht janë 30 të shëruar. Sot një lajm i mirë i veçantë për klinikën tonë është se ne sot delirojmë edhe rastin 0, apo rastin e parë spitalizuar, një pacient 77 vjeçar, i cili ka pas smundje kronike të mëhershme. Ndërkohë, kryeministri në detyrë ka vazhduar vizitat në Gjakov, Pej e Klin, ku është interesuar me telashet që po përballen për luftimin e përhapjes së koronavirusit. Derisa komuna e Prishtinës ka vazhduar me fazën e dytë të pastrimit dhe dezinfektimit të rrugëve dhe lodrave në parqet e Prishtinës. Avokati i popullit ka pranuar rreth 20 ankesa nga qytetarët në lidhje me shkelje të drejtave të tyre gjatë kohës së pandemisë. Njëri prej tyre, fëmijë i cili ka 2 prindërit zyrtar policor dhe ka kërkuar që njëri të lirohet e të kujdeset për të. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.